Ulim çmimin e dyqanit rruga Zerfikses afër stacionit trenit nga 160.000 euro ulet 150.000 euro. 80 metra katrorë. Shikoni sa e madhe është. Ja ku jemi afër stacionit trenit 200-300 metra. Rruga e Zerfikses. Gjithë ke lokal. Mund përdoret për lokal, mund përdoret për berbehane, sa gjithë kjo ambient. Mund përdoret për klinika dentare, mund përdoret për mini market. Gjithë kjo hapësirë, shikojeni sa e madhe është, shikojeni. Fund e krye, s'ka të mbaruar. Këtu kemi një dhomë tjetër. Është dhomë tjetër dhe ja shikojeni. Me kondicioner e kemi këtu. Është gjithë kjo dhomë. Edhe atje ka kondicioner. Banjë këtu. Pra, nga 160.000 euro, ulet 150.000 euro. Gjithë kjo dyqan, ja. Shikoni me detaje. Gjithë kjo dyqan. Ju përshëndesim.